A pjesë e përditshmërisë tonë dhe pandashme besoj është edhe natyra, ambienti, diçka që nuk kalon ditë pa e diskutuar. Edhe patjetër që është temë që aktuale që edhe ne në mëngjesin në tribunë japim hapësirën e nevojshme, pikërisht sot do të flasim për ambientin, për natyrën, me zotërin Sami Behrami, udhëheqës i sektorit për zonat mbrojtura të natyrës në kuadër të Institutit të Kosovës për mbrojtje të natyrës. Zotë Sami, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhët në programin tonë për hirtë parë. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Jemi në sezonën e verës, edhe patjetër që edhe bashkëdhëtarët tan një pjesë e madhe e tyre krahas pushimeve që i bën, kanë vendosur që një pjesë madhe ditëve të lira që i kanë t'i kalojnë edhe në me familjarët e tyre në këtë rast në Kosovë. Po cilat konsiderohen që t'jenë këto vit vendet më të preferuara për diasporën, edhe që ofrojnë kushtet përshtatshme që ata të kalojnë kohën e tyre. Në përgjithësi parim me morë, dhe gjitha komunat e Kosovës, dhe gjitha regionet e Kosovës disponuin me vlerat natyres, cilat e meritojnë mu vizitue. Po disa prej tashmëve që kanë morë primatin e vendeve turistike, po frekuentuin ma shumë edhe prej bashkëgatëtarve, kështu në rratë por shpela e Gadimes, ujvarat e Mirushes, burimi i drinit borë me shpillin e Radovqit, gryka e Rugoves, janë disa prej vendeve ose pikave të cilat po frekuentuen ma shumë, jo vetëm prej diasporës, po edhe prej vizitorve jashtë Kosovës. Me qenë se edhe si pika kanë edhe organën me na gjuse, si do më shpillin e Gadimes edhe burimi, shpillin e Radovqit me burimin e drinit borë, që po ofrojnë kushte pak edhe reklamat mallet këtyre bukurive, këtyre vlerave, edhe janë shëndrun dhe një farë potenciali turistik për vizitë edhe të bashkëdhëtorë, po edhe të turizve të huaj që vizitojnë Kosovën. Po vetë ne që jemi në Kosovë, këtu i kemi afër shumë, sa pja u dim vlerën, sa po kemi mundësi të vizitojmë. Më duket nga një që interesimi më madhë është i atyre që vinë nga diaspora, por edhe i turistve të huaj. Instituti i Kosovës për mbrojtje të natyrës, këto vlera i ka të evidentuar edhe mbrojtja që prej viteve 80-ta, shpella Gadimes veç prej viteve 70-ta, kur u zbulua, po ka nevojë që për shumicën e këtyre në perashtim të shpellës Gadimes edhe shpellës Radovqit, të cilat kanë organe menaxhuese që presin musafir, zona tjera nuk kanë organe menaxhuese, që do të ishte shumë normale mu kriju organe menaxhuese me që më morë enkas me promovimin e vlerave tyre, me studimin e vlerave tyre. Pikrisht me gjitha që përmendet promovimin, sa bëhet për promovim të këtyre vlerave deri tash? Në që të përcjellë ndoshta informata dhe tek ata persona që nuk e dinë për ekzistencën e këtyre pasurive, sidomos këtu tek ata të huaj, se besoj që kosovarët, shqiptarët përgjithësive që dinë. Promovimi është nivel minimal, në preashtim të shpellës Radovqit edhe gryk edhe shpellës Gadimes, të cilat kanë pregadit fletushka të ndryshme për vizitor, reklama ose reklamat që janë sot në marketingu është nivel shumë të altë. Për shumicën e zonave, edhe pse ka zona me potencial shumë të madh, natyror, me vlera shumë të lloje natyrore, dihet shumë pak. Jo vetëm Kosovë, po edhe jo vetëm jashtë Kosovë, po edhe brenda Kosovës. Për shembull, ujvarat e Birushës paraqesin një potencial jashtëzakonisht të madh për vizita turistike. Vizituohet kryesisht prej banorëve lokal, por nuk ka një organ menaxhues. Edhe pse Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit të hapësinor në organogramin e ri, në strukturimin e ri, po bën përpjekje që edhe për ujvarat e Birushës si zonë mbrojtje me kriju një organ menaxhues e cila do të kishte ndikim pozitiv edhe në rritjen e vlerave, potencialit, po edhe marketingut ose reklamimit kësaj zone si zonë turistike. Po, të kthehemi pak edhe tek historiku i mbrojtjes natyrës në Kosovë. Informatat që ju i keni tani më me përvojë disa vjeçare në fushën që operoni edhe si u thec i një sektori mjaft me ndikim edhe të rëndësishëm. Po bën gati 50 vite që Kosova ka institucione të cilat merren me mbrojtjen e natyrës. Instituti i Kosovës për mbrojtjen e natyrës është themeluar në fund viteve 60-ta, po që ka funksionuar në kuadër të Institutit për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Domthon kultura dhe natyra kanë qenë pjesë e një institucioni të përbashkët. Në fillim të viteve të 70-ta, Instituti për trashëgimi kulturore dhe Instituti i natyrës janë ndonë fusha studimit të veçanta, kështu që prej viteve të 70-ta, domthon Instituti e vazhdon punën si institucion i pamvolur, institucion i kryesor për mbrojtjen e natyrës në Kosovë.
cili merret me valorizimin, studimin e vlera, propozimin e zonav të reja për mbrojtje. Këto e natyru punte përdetshme cilat i ban kjo institut. Mas luftës vitit 1999, instituti është në kodër të Ministrisë të Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor dhe Agencionit Kosovës për mbrojtje të mjedisit. Po sa i përket zonave të mbrojtura në Kosovë dhe si përfaqës ekzistuese? Numri i zonave, sot për momentin, Kosovë e ka rreth 174 zona të mbrojtje në nivele ndryshme, bazuar në kriteret të organizatave botërore për mbrojtje dhe konservim të natyres. Po numri është i ndryshueshëm, me qenë se na në vazhdimësi bojmë hulumtime të zonave të reja, vinë propozime prej kuvendeve komunale, prej individëve të ndryshëm për një objekt, qoftë se zakonisht këtu në kodë pjesën më të madhe të zonave mbrojtje, përbojnë monumentet e natyres, cilat mundën me qenë me karakteros geologjik, speologjik, hidrologjik, ose biogeografik e tjerë. Do thonë, iniciativat mund vinë prej niveleve të ndryshme, ne shkuemi, i konstatuem vlerat e tyre dhe institucione zakonisht prej kategoris cilat i propozojmë, për shembul, pej rezervatet strikte dhe porqet komtore që në Kosovë përbojnë pjesën matë modë të zonave mbrojtje, i propozojnë kuvendi komunali dhe qeveria. Qeveria po rezervatet strikte, ndërsa kuvendi i Kosovës porqet komtore. Kurse nivele tjera, monumentet e natyres, pejsozhet e bëjta, janë çështje të instituti i valorizon, i studion edhe ja propozojnë kuvendeve komunale të cilat morën obligime për mbrojtjen edhe menaxhimin e tyre. Apo, si është gjendja tyre aktuale? Ndoshta me siguri gjithë punës tuaj në teren, në vazhdimësi, ju bëni vlerësimin edhe monitorimin e këtyre zonave? Gjendja është e kënaqshme në shumicën po në këtyre zonave mbrojtje, por na nuk duhet me kënd të kënaqen me gjendjen që kanë, duhet që vazhdimisht të pretendojmë dhe të krijojmë kushte sa më të mirë për rujtjen, sa më të mirë tyre. Këtu harruam ju të se për momentin në rreth 11% territorit të Kosovës është mbrojtje, domethënë janë zonat mbrojtje të natyrës, ku pjesën më të madhe përbojnë dy porqet komtore, porku komtor Sharr edhe porku komtor Bjeshtenemna, të cilat paraqiten ku paraqesin edhe potencialin më të madh edhe për turizëm, edhe vlerat natyrës e të gjitha komponentet tjera. Pa tjetër për këtë, ndoshta për të punë të vazhdueshme, nevojiten edhe bashkëpunëtorë dhe ju në teren, qoftë edhe në nivel komunal edhe në nivel qendror. Me kë keni bashkëpunim sa i përket nivelit institucional apo organizatave vendore që operojnë tek ne? Instituti i Kosovës për mbrojtje të natyrës edhe Ministria Mjedisit e Planifikimit Hapsinor ka bashkëpunim me shumë institucione në radhë të parë, me institucione vendore. Në këtë rast, ne gjatë hulumtimit të vlera natyre kemi bashkëpunim të vazhdueshëm me nivelin komunal. Me disa komuna kanë drejtori për mjedis, disa kanë zyrtar, por këtu punë të në teren realizohen në vazhdimisht bashkëpunim me ta. Kemi bashkëpunim të vazhdueshëm me Fakultetin e Shkencave Matematike Natyrore, sidomos me Departamentin e Biologjisë dhe Gjeografisë, edhe me institucione, me institute tjera, që është ato kulturës, të shërgjimis kulturore, me qenë se punë të në lidhen shumë, me qenë se shpeshere bukurit natyrure, vlerat e natyres korespondojnë edhe me vlerat e kulturës. Kështu që kemë me një gomë gjërë të institucioneve vendore, po edhe me institucione ndërkomtare. Po, kërë jemi të bashkëpunime ndërkomtare, cilat janë ato pikat kyqe në cilat ju fokusoheni, kur vje puna me bashkëpunim qoftë me organizata apo institucionet tjera në nivel ndërkomtare? Për shembull, ta marr vetë një shembull, na bashkëpunim institucione ndërkombëtare, për shembull, kemi bashkëpunim shumë të ngushtë me Institutin për hulumtime të terreneve gjelçërore të Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Slovenisë. Bashkëpunimet janë të vazhdueshme me ta. Kemi bashkëpunime me grupe të ndryshme të speologëve të hulumtimit të shpellave, për shembull, Bullgarisë, Slovakisë, që vinë e hulumtojnë shpella në Kosovë, po bashkëpunim të vazhdueshëm me neve, me qenë se është obligative që para hulumtimit çdo pjesë të Kosovës, atë natyrës të Kosovës, para prakisht furnizohet me një leje prej Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, me cilën organizatat që hulumtojnë morën edhe ca obligime për mas përfundimit të hulumtimeve të realizojnë ose si produkt final të kthejnë ndonjë raport ose
këto janë bashkëpunimet, në kodër të fushës, për shembull, në kodër të planit vjetor të punës, këtë vit kemi edhe me organizata që veprojnë kodë tuaja që veprojnë kodër të Kosovë, për shembull, kemi bashkëpunim të vazhdueshëm me Gizin Gjerman edhe me Siden Suedeze, për shembull, me Gizin Gjerman para dy viteve, për herë të parë në Kosovë është përgatit libri Koqi Flores Vaskulare të Kosovës, kurse në dy vitet në vazhdim, në bashkëpunim me Siden Suedeze, është në realizim projekti inventarizimit flores të famullës të Kosovës. Kështu që, në thonë, bashkëpunimi nuk mundon, po edhe kemi bashkëpunim me një numër shumë të madh të institucioneve, duke përfshirë këtu edhe institutet e vendeve fqinje dhe magjer vendeve të Ballkanit në përgjithësi. Po, sa i përket projekteve, disa kryesore të veç i përmendët, cilat janë ato që pritet të ndodhin, ndoshta në periudhën në vijim, edhe sa parihet që për tyre bashkëpunimeve ndërkombëtare të përcjellen edhe praktikat më të mira, qoftë përmes rekomandimeve apo përvojave të tyre paraprake, ato të njëjta të transmetohen edhe të implementohen në vendin tonë. Si ata çdo hulumtim ose çdo institucion jashtëm, pa marrë parasysh çfarë karakteri, thash është i obliguar mu pajis me leje, me cilat i merr edhe ca obligime prej ministrisë dhe institutit në raport me detyrat dhe obligimet. Bashkëpunimin është i ndërsjellë, është i vazhdueshëm, edhe duke falendruar këtyre bashkëpunimeve po fituhen edhe përvojat e vendeve të ndryshme, në fushën e mbrojtjes të natyres. Pra përvojat në këtë drejtim, përvojat Slovenë dhe Kroatë janë shumë të mirë se orë, në me qenë se i kemë dhe kështu dhe geografikisht pak ma ofër, edhe mundësit e kontakt me ta janë shumë matë mloja, po bashkëpunim kemë me gjitha institucionet, për shkëmë në për gjithdo vetë, pregadisëm raport për gjendjen e zonave të mbrojtura natyres të Kosovës për Agjencionin Evropian për mbrojtjet mjedisit. Dhe për gjithdo vetë, në mars e kemë kohën e raportimit, ku e evidentojmë çdo rritje të numrit të sipërfaqes zonë mbrojtë, ose se ndodhë që nga njëre edhe për shkak dëmtimit nga faktori natyror, një zonë mbrojtë ose një monumenti natyres të fshihet prej listës e zonë mbrojtë. Në thonë, për çdo vit, i raportujem Agjencionit Evropian për mbrojtjet mjedisit për gjendjen e zonave të mbrojtura në Kosovë, dhe baza e zonave të mbrojtura të Kosovës është pjesë e bazës donave të zonave mbrojtura të atyres të krejt Evropës. Zoti Sami, faleminderit shumë që ishit mysafir në mëngjesin në tribunë. Edhe është mirë që edhe të gjithë shikuesit tonë, edhe ata që na vizitojnë, edhe ata që jetojnë në Kosovë, të informohen mbi potencialet ekzistuese natyrore që i kemi në vend, edhe pse jo të vizitojnë edhe të kontribuojnë në rritjen e nivelit turizmit edhe në një farë mënyrë direkte apo indirekte në zhvillimin ekonomik të vendit. Faleminderit për ftesën, edhe unë ju përgëzoj, edhe ju inkurajoj me vazhdu edhe në të ardhmen me tema të tilla, me qenë se jonë me interes për Kosovën, po edhe për banorët e Kosovën përgjithësi, për mund juft me zonat më atraktive edhe për turizm Kosovën. Gjithsesi, faleminderit shumë për gjitha informacionet. Faleminderit edhe për juve.